Mirë, eci me zhvillimet e kronikës, një shpërtimi fuqishëm ka zgjuar banorët e fshatit të Laknas në Tiranë pas mesnate. Ngjarja raportohet se ka ndodhur rreth orës 02:15 minuta, kur një sasi e konsiderueshme me lëndë eksplozivi ka shpërthyer pranë banesës, ku jetonte një 72 vjeçar. Nga shpërtimi fatmirësisht mësohet se nuk ka pasur dëme në njerëz, por vetëm dëme të vogla materiale. Lidhur me këtë ngjarje është ngritur edhe një grup hetimor për të zbardhur arsyet e hedhjes së eksplozivit pranë banesës së 72 vjeçarit.